Beatrix Ramos, ajo është një ndër personazhet më të komentuara në showbiz dhe duke qenë e tillë ajo mbetet non-stop në syrin e kureshtarëve të cilën ndjekin çdo ditë lëvizjet e këngëtares. Së fundmi artistja publikoi në faqen e saj në Twitter dhe në Insta Story, një thënie e cila duket si thumbim ndaj Donald Veshajt. Mirëpo këngëtarja duket se u pendua dhe e fshiu shumë shpejt postimin. Kujto, vetbesimi është i heshtur, pa siguria vërtet, shkruhej në Twitterin e saj. Kujtojmë se mbrëmjen e së premtes aktori humorit duket se zumboj drejt për drejt këngëtaren ku u shpre, se sa problem është femra kur është e bukur dhe është kështu bosh fare. Nuk është hera e parë që moderatori përdori misionin e tij për të çuar mesazhe apo thumbuar personat e tjerë, sidomos ish banorët të Big Brother VIP. Nga ana tjetër, Triksa, që pas ndarjes nga Donaldi, ka zgjedhur të qëndrojë e heshtur dhe të mos bëjë asnjë deklaratë. Ndërsa gjatë pjesëmarrjes në festivalin e klipit shqiptar në Ulqin, disa javë më parë ajo është intervistuar nga gazetarja e emisionit Ora Verore dhe intervista është publikuar para disa ditësh. Mes të tjera shkëntarja u pyet se çfarë mendon për ribashkimet e fundit. Ribashkimet e kujt? Pyeti Triksa teksa gazetarja i tha: "Për shembull, po përfitet gjithandej, Donaldi dhe Bora janë ribashkuar." "Ah, shumë mirë, më vjen mirë, gëzohem." U përgjigj Triksa, e cila dukej paksa në siklet. Kjo deklaratë e këngëtares pason me ato të para disa javëve ku ajo u uroi atyre lumturi. Nëse ata e kanë gjetur lumturinë, edhe unë u uroj, u shpreh ajo kur u pyet për herë të parë për ribashkimin e dyshes.